Para se të ndiqni një lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Pas 9 muajve Arratiku qëndroi në Londër, Arkimed Lushaj është rikthyer në Shqipëri. Reperi ka nisur më njëherë me koncerte e mbrëmje muzikore dhe është goxha aktiv me paraqitje televizive, por edhe me biseda me ndjekësit e tij. Një të tillë ka realizuar së fundmi ku ka zbuluar gjëra interesante për fansat. Njëri nga ta ishte interesuar ta shihte se si duket lock screen-i në telefonin e tij dhe stresi nuk ngroi ta zbulonte. Reperi nuk mban ndonjë figurë interesante, as fotografinë e tij e as ndonjë femre, por mban dy meshkuj. Njëri është babai i tij, ndërsa fotografia e tjetër është ish kryeministri shqiptar Sali Berisha. Reperi vazhdimisht ka zbuluar admirimin që kanë ndaj figurës së Berishës, të cilën për ditëlindje ditë më parë e befasoi me një buqet me lule për që dashuria për të të shkojë deri aty sa të mbajë foton në telefon para fotos së nënës nuk e kishin besuar, por ja që ndodhi.